Kryetar, faleminderit që pranu ftesën të jeni pjesë e intervistës festive të gazetës Koha. Fillimisht, desha t'ju pyes për vlerësimin e qytetarëve që është se qeveria po e kontrollon punën e parlamentit dhe se deputetët nuk mbrojnë interesat e qytetarëve, por mbrojnë interesa politike. Ka kohë që perceptimi është kriju se në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pozita institucioneve është bërë në situatën, mund të thuhet, mbrapsht, në kuptim të funksionimit dhe roleve që kanë. Aspekt teorik dhe atë që ka përcakton kushtetuta, hierarhia e institucioneve është e vendosur ashtu si që është përcaktuar edhe sistemi politik, dhe me thënë, parlamenti, institucionin më i lartë ligjvënës dhe mbi qirës mbi pushtetet tjera, qeveria merret me ekzekutimin gjithësisht me zbatimin e asaj që parlamenti miraton dhe tjetë mbi qirën nga parlamenti dhe normal, si pjesë e veçantë, dy pushtetet ose pushtetit gjithësor si pjesë e veçantë të merret me punën që ka përcaktuar kushtetuta dhe me kompetenca që i ka kryetari i shtetit që dalin nga zgjedhjet e drejtë për drejta, është pjesë e ekzekutivit. Për fat keq, perceptimi që bartës i pushtetit ekzekutiv njëherit është edhe kreu i subjektit që ka marrë më tepër mandate në parlament, nën kupton që roli i liderit në ekzekutiv të jetë më i dukshëm. Dhe normal që kogja kohë në atë formë ka funksionu parlamenti dhe legislativi është bërë që gati parlamentit jeti varun nga pjesë të vendimeve që ose të legislativit në formën si që është vendosë në kontekst të bugjetimit, në kontekst të realizimit të kompetencëve që i ka parlamenti. Dhe besoj që kjo përbërje parlamentare ka arrit të ndërhi në atë perceptim dhe ka bërë hapat e partë që në kontekstin absolut të pavarësimit parlamentit jenë bërë edhe të hapa në drejtim të zbatimit kompetencave që i ka parlament. Sistemi është i tillë që deputetët janë të zgjedhur nga qytetarët dhe në esencë përfaqësojnë interesit e tyre, por përmes programeve politike për faktin që para qytetarëve subjektet politike ose partit politike dalin me program para zgjedhor dhe përmes aty perceptimi dhe përmes aty angazhimi realizohet edhe aspekti interesit të qytetarëve që kanë mbështet një program zgjedhor ose para zgjedhor të subjektit që e para pëlqenë. Dhe më thënë nuk është përfaqësimi drejt për drejt, por është përfaqësimi përmes subjekteve politike. Dhe çdo moment që deputetët përfaqësojnë interesat e qytetarëve përmes subjekteve të cilëve u takojnë, për faktin që edhe deputetët janë të organizuar në subjekte politike dhe kjo mënyrë siguron funksionalitet dhe qëndrueshmëri të institucioneve për dallim prej sistemeve tjera zgjedhore ku shembujt edhe në rajon, për edhe më gjërë, të regojnë që nuk ka stabilitet dhe që ndrushmëri të institucioneve, për faktin që nuk mund të bëhet koordinimi i organizimit të sigurimit të asaj që ka është funksionalitet institucionit në kuptimin e krijimit të shumicave të duhura për të mund të bëhen qeverit. Zotëri kryetar, për tre vite, parlamenti ka miratuar mbi 300 ligje, ndërko që kove të fundit kemi në procedur të shkurtuar mbi 100 ligja. Është kjo një farë taktizimi? Punë e parlamentit është të miraton ligjet, të ndryshon të plotëson ato. Qatë punë ka edhe me kushtetut parlament. Që është e zbatimit ligjit, është punë e ekzekutivit. Procedur të shkurtuar, ka mundur edhe para paradimit? Procedurat janë të parapame me legislativë dhe më thëme regulore, me procedurë është e parapame, procedurë e shkurtume, procedurë e urgente, procedurë e regullë. Dhe ajo
nuk ka kur farë konteksti në kuptimin e procedurave dhe nevojës për miratim të ligjeve. Jemi në një fazë para zgjedhjeve. Problemi është se ekzekutivi është ai që zbaton aspektin ligjor dhe ekzekutivi është ai që është më i dukshëm në publik për shkak se ata bëjnë alokimin e harxhimeve të buxhetit për atë çka kanë prezantuar me programet parazgjedhore subjektet politike. Dhe perceptimi është se gjithçka bën qeveria, gjithçka varet për qeverisë dhe jo prej ligjeve. Por edhe puna e ndame që deputetët miratojnë ligjet dhe mbi atë bazë mundësojnë që qeveria të punon, por çështja është ashtë e prezentimit, është perceptimi tillë që let për shtypja se parlamenti është vetëm ai që miraton dhe ekzekutivi më së ndesë zbaton atë që parlamenti ka miratu. Si kur parlamenti mos miraton bugjetin, atë mundet qeveria të zbaton bugjetin, nuk dhe mundet, se s'ka bugjet. Si kur parlamenti mos miraton ligjit, atë mundet atë listë të zbaton qeveria, nuk dhe mundet. Dhe më thë janë qështje të ndërlidhura njëre me tjetër, por normal perceptimi është i tillë, si kur që është, por puna kryesore është ajo që ndodhë në parlament, më së ndesë aspekt ekzekutiv, është qështja që bartet në teren. Pushteti dhe opozita ende nuk po mund të dakordohen rreth ligjit të prokurorisë publike. Mund të presim që kjo ligj të kalon para samitit të Zagrebit. Po çështja e punës në parlament dhe puna politike në sistemet plurale është mu aty dallimi i sistemeve plurale prej sistemeve njëpartiake, që pozita dhe opozita mos pajtohen kushtimisht thënë asnjëherë, se lufta për çfarë bëhet kuptimin në lufta politike ose ideologjike, se dalimin në ideologji, në programe, në projekcione. Por ajo ndamësi nuk do me thënë që duhet jetë e pa fund. Puna e debatit në demokraci është punë e rëndë, për faktin që duhet argumentohen edhe çështjet pro edhe çështjet kundër të një projekt ligji. Dhe çdo moment që subjektet qeveria ka marrë përsipër që të bënë dialogun me opozitën. Dhe nëse qëndrimet janë skajmërisht të ndryshme, atëherë nuk mund të flisni për dialog, atëherë flisni për ultimatume, sepse edhe njëra anë, edhe tjetra anë shkojnë me kërkesat e skajshme të kundër të njëra në tjetërën, që në kontekst del kërkes ultimative, edhe nga njëra anë, edhe nga tjetra anë. Propozuesi për shembull thot, "Ky është teksti dhe urdhnoni pranoni." Nuk pranojmë kurfarë ndërhyrje. Opozita ne thot duhet mi bë këtë ndryshime sepse mendojmë që këto ndryshime do jenë më pozitive për tërësinë e ligjit. Dhe në ato skajshmëri dallime, domethënë nuk ka dialog, por ka ultimatum dhe me ultimatum nuk bëhet. Mirë po, deri në dialogu me ultimatum. Kamesi i shkurtit, parlamenti shpërbohet. Nëse nuk arrim deri atë, ta miratojmë. Nuk ka thënë kërkush që po, miratimi i ligjit është parakusht për çështjet e eurointegrimeve dhe për atë arsye nuk duhet me potencu dhe me bë vetiu parakusht. Çdo moment që për nevojat e brendshme funksionale duhet të zgjidhet statusi i prokurorisë speciale, por ajo që ka qenë pritshmëri reale e punës së prokurorisë speciale për fat keq doli ju ka dëshpëruar Katicën eva. Po mos ka çka dëshpëron si qytetar, megjithatë kemi qenë të gjithë që kemi mbështetur në projektet. Çdo moment që ka dëshpru pritshmëri prej asaj çka dhe si u kriju ai instrument për cilin gjithë dham pëlqimin me besimin se do të jetë në nivel detyrës për të zbardhë gjithë atë perceptim dhe për të ndruar atë perceptim që ishte i krijuar në masë. Për fat keq doli e kundërta që Prokuroria Speciale të jetë bartë se jo në përgjithësi, sa është nuk bën me i fut gjithë stafin në një thes, por Prokuroria
kryesore del që është barce e një procesi negativ, atëherë i gjithë ajo pritshmëri që ka që bje në ujës do men që ka dëshprim, atëherë cili dhe tjetë institucioni i arshëm që qytetarët duhet t'i besojnë në formën që kishin besimin të speciale. Dhe to janë çështje për cilët duhet me ndërtu edhe sistem të funksionimit, por edhe sistem të mbikëqyrjes. Instrumentet e mbikëqyrjes në pushtetin gjithësor ekzistojnë, hierarhia e funksionimit dhe mbikëqyrjes ligjore të pushtetit gjithësor ekziston, vetëm se gjithë korpusi i hierarhisë duhet të funksionon mbi bazë të ligjit që mund t'i kryejnë detyrat mbikëqyrës, ato që janë mbikëqyrës, dhe detyrat kontrolluese, përmirësuese, ato që janë kontrolluese dhe përmirësuese të vendimeve gjithësore, shkallët e duhura, do të thonë, të organizimit të pushtetit gjithësor, dhe secili në punën e vet të kryejnë detyrat e veta konform asaj çka është legjislativi dhe rregullat e funksionimit të pushtetit. Ndryshe s'ka si i kthehet besimi në institucion. Me kërkesë qeverisë kemi pas edhe një vlerësim nga Komisioni i Venedikut për ligjin e gjuhës shqipe. Opozita shqiptare kërkon që të bëhen ndryshime kushtetuese me qëllim që një herë përgjithmonë t'i vihet pikë kësaj çështje. Vlerësoni se vlerësimet e Venedikut mund të lexohen këtë drejtë? Pikëpari vlerësimet e Venedikut nuk janë që ligji përkatës është kundërshtim me kushtetutën. Zaten edhe nuk e ka atë kompetencë në instancë të fundit. Do shta institucione caktume nuk janë në moment të gatshme me infrastrukturë dhe kapacitet për të zbatu ligji. Por ajo nuk do me thonë që është problem ligji. Nuk ndryshojt ligji konform institucioneve, për institucionet duhet të zbatojnë ligji në ashtu si është i miratu. Dhe institucionet kanë afatet caktume ligjore për të implementu ligjin dhe për të kriju parakushte që ligjit jetë i zbatushëm. Dhe unë besoj që nuk ka ligjit jo të zbatushëm në cilën do që formë. Andaj, gjitha institucionet që kanë obligim të zbatojnë ligjin, duhet të kryojnë parakushte për implementim dhe për zbatim të ligjit. A përket qështje së qasje së ndryshimeve kushtetuese, zdo men që kushtetuta është akti më i lartë që i regulon qështjet në mënyrën si që i regulon, zdo men që po që se edhe ajo formë të regulohet, për nuk është pa që tërsushme në kuptimin funksional të asaj që ka është e drejta e përdorimit gjuhës, tjetë edhe ndryshim kushtetues, për faktin që ligji bazohet në kushtetut dhe ligji përcakton obligimet e çdo njeri. Sepse, edhe si kur tjetë përcaktim kushtetues, në fakt, çështja e gjuhës është edhe përcaktim kushtetues edhe në amendamentin 5, dhe me thëmë nuk është jashtë kushtetute, se si kur mësë jetë regullume me kushtetut, nuk dhe mundesht e ligji të miratohet se dhe ishte kundër kushtetues ose antikushtetues. Dhe bindë të ndesh me gjigjë kushtetues. Zdo mendë se gjithë duhet të zbatojnë ligjin. Dhe përse dhe i thamë, kushtetuta është aje që i përcakton regullat e përgjithshme dhe baza e miratimit ligjit është në kushtetut. Jo që unë dhe e themë ose dhe e thutë opozita, po edhe shumë përfaqësues në komunitetin Maqedonës, si ekspertë, si politikanë vlerësojnë që ndoshta tani ma është koha për rishqirtim general të kushtetutës Republikës Maqedonisë së Veriut për të mund të ridefinohen aspektet e organizimit kushtetues të vendit në kuptimin e asaj çka nënkupton regulativa kushtetuese miratume 91-shin dhe rrethanat e 91-shit që kanë paraprirë dhe që kanë ndikuar në formulimet e tilla. Ligje që bien ndesh me normat kushtetuese. Po nuk mendoj që ka ligje që bien ndesh me normat kushtetuese si ligjvanës. Si ligjvanës nuk mund të them që ka, ashtu ligji se nuk i takon ligjvanësit me vlerësu, sepse vlerësimi i parë i kushtetueshmërisë ligjit bëhet në parlament gjatë procesit të
Ligjvanjes, Komisioni Juridiko-Ligjvanës është institucioni i parë që trajtimin apo shqyrtimin e propozim ligjeve për post nevojës për miratime shqyrtore dhe në kontekst të përputhshmërisë apo harmonizimit me kushtetutën. Kështu që në periudën post ligjvanse, kur ligji më vjen në funksion, nuk i takon ligjvansit të bëjë vlerësim ose rivlerësim të ligjit përkatës se është apo nuk është në përputhshmëri me kushtetutën. Atë një herë ka bërë ligjvansi. Mas miratimi dhe vënjes në funksion të ligjit, ajo kompetencë është kompetencë ekskluzive e gjyqit kushtetues dhe askujt tjetër. Për atë arsye them nuk mund të rivlerësojmë ligjet që kemi miratuar parlamentit dhe të kthehet i rivlerëson në kontekst të asaj se janë apo nuk janë në përputhshmëri. Të gjitha tre iniciativa janë para gjykatës kushtetuese. Ajo që ka bërë jehon më të madh është nenin 11A i ligjit për falje. Si e vlerësoni këtë iniciativë? Është ngritur kjo iniciativë me qëllim që të verifikohet apo të anulohet vendimi i ish presidentit Ivanov? Shihni tash nëse i referohemi asaj iniciative për nenin 11A, duhet vlerësu procedurat paraprake që kanë rezultuar dhe kanë reflektuar që të miratohet nenin 11A. Ligji për falje është miratuar në vitin 1993 dhe në brendita ati ligji ka qeni sankcionum dhe norma e nenit 11 me të cilën parashihe që me në situatat veçante, në rastet veçante, në prijashtim prej procedurave për falje, qytetarit të shtetit i jepej mundësi dhe hapësirë që të bën faljen pa procedurë paraprake. Në qofë se vlerësohej se një akt i tillë, një vendim i tillë i kryetarit shtetit ka të bënë me interesin e shtetit. Nëse është në interes shtetit ose të personit në kontekstin asaj që ka në nivel të shtetit. Ajo normë ligjore para praktisht dërim në 2009 në disa herë ka qene shfridzume dhe përfundimisht ka qene shfridzume nga ish presidenti i shtetit në Franc Venkovski në rastin e premierit tanishëm, Zoran Zaev, për punët dhe përvendimet që ka kryi si kryetar komune në Strumicë. Atë ko, shumica parlamentare duke mendu se atë kompetencë për shkak të paqartësive se çka nënkupton interesi i shtetit që presidentit të falë pa procedurë, me ndryshime që patën bë, që janë bë 2009, neni 11 është fshi nga legislativi dhe si i tillë nuk ekziston. Përderisa me një ligj po fshihet norma ligjore, më thonë është jashtë përdorimi. Në situatë në të cilën Ivanov është që bazohet në atë nen që ishte i fshim me ligjë, me ligjin për ndryshim dhe plotësim të ligjit 2009. 2015-16, do të thonë 2016, ne shfrytëzojmë për të falë 50 e sa persona që ishin ndeshur me prokurorinë speciale. Nga presioni që ju bë, duhej që ti shfuqizon vendimet vetanake. Atëherë, dalja për asaj situate ishte që me bënë ndryshim ose plotësim të ligjit, me dha mundësi që të tërhiqet nga vendimi para prakë. Në ndërko, që ka ndohë? Në ndërko, e gjyqi kushtetues e abrogon ligjin e 2009-ës për ndryshim dhe plotësim të ligjit për falje, me abrogimin e ligjit, nuk nënkuptohet edhe këthimi normave ligjore që janë fshi, sepse nga 2009 dhe në 2016, kur ligjit abrogohet ligjit 2009, efektet juridike që ka prodhuaj ligjit mbeten në fuqi, më thë nuk mund t'i fshi abrogimi, që nënkuptohet.
Me ligjin e 2009-s është hek nga sistemi ligjor në 2011 dhe nuk ekziston. Dhe efektet e vendimit të gjyqit kushtetues për abrogim fillojnë nga momenti i prurjes së miratimit të vendimit e këndej. Nuk prodhon efekte për periudhën para prag retroaktive, domethënë. Që nuk kupton. Gjitha pasojat që ka prodhuar ligji 2009-s deri në vendimin e gjyqit kushtetues mbeten në fuqi, që nuk kupton mbeten në fuqi edhe vendimi për hekjen e përfshirjen e nënit 11, që nuk kupton tërësi. Është abrogimi i zgjedhjes. Është vendimi i gjyqit kushtetues. Nuk diskutohet, nuk diskutohet. Është tash sikur gjyqi kushtetues kishte bë anulimin e ligjit të 2009-s, efektet janë tjera. Me anulimin e ligjit, me automatizëm, anulohen edhe gjitha efektet në aspekt retroaktiv të ligjit që anulohet. Dhe në atë situatë, dhe ishtë rikthy situata si para miratimit ligjit 2009, si kur nuk është miratua e ligjit asë njëherë. Dhe atëherë dhe të nuk kuptohështë që ligjit në 2011 është pjesë për bërse e ligjit basë. Më thërë, të janë dalimet në vendimet juridike që meren, dhe besoj që fella juridike këto dalime mes abrogimit dhe anulimit të ligjeve i kupton më mirë dhe më qartë për shkak të efekteve juridike që prodhojnë, se sa qytetari i përgjithshëm, dhe më thënë kuptim të asaj që ka e shef gjithë debatin që bëhet. Në fakt, vendimet e Ivanovit ka qenë kundërligjshme për falje pa procedurë. Dhe në atë kohë asë kush nuk morë me vendimin e pa ligjshëm të ti. Kjo është çështje për cilën duhet me e kuptu ma drejtë. Vendimi i pa ligjshëm nuk mund, i kundërligjshëm nuk mund prodhue efektës. Vetvetiu është i kundërligjshëm. Janë çështje për cilat përsëri instancat përkatëse ose organet institucionet përkatëse është dashtë të bëjnë atë vlerësime dhe të veprojnë kundrejt vendimeve që kundërligjshme. Macedonia tani më është me një kamp, apo punë e kryer është çështja e antarësimit në NATO. Megjithatë, për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, duhet vullnet politik, institucional, reforma, doja dalim deri në samitin e Zagrebit që t'i bindim liderët evropian që t'na caktojnë një datë, përfundimisht. Çështja e NATO-s mund të llogaritet është çështje e kryme de facto, veç edhe prezenca dhe pjesëmarrja në samitin e Londrës në 3-4 dhjetor vitit vijues e vërteton atë. Në aspekt juridik, dhe me thëtë, duhet me prit përmbyllin e procesit ratifikimit të protokolleve. Pritja është Spanja, që supozojmë këtë qeveri dhe dherin fund janarit të bërë ratifikimin e protokollin në parlament, që të mundemi të rumbullaksojmë ne ratifikimin me vendimin për pranim të ftesës për antarësim të të fëqishëm NATO dhe me atë edhe të oficializohet juridikisht dhe me thënë statusi i të qenërit antare NATO-s. Kontekstu njënit evropian, vlerësimi i vetë Unionit Evropian dhe institucionet përkatëse për mes progres raportit që ka vlerësu Republikën e Maqenisë e Veriut, është se ne kemi përmbush të gjitha para kushtet për të fillu bisedimet para aderuse. Çështja e mos dhënjes datës apo mos marjes vendimit për dhënje datë për fillim negociatave nuk ka të bënë me atë se kemi përmbush ne apo jo para kushtet. Për faktin që thash me progres raportin që kemi marrë në 29 maj këtij viti, vlerësimi i Komisionit Evropian është se Republika e Maqedonisë së Veriut ka përmbush gjitha para kushtet që janë kërkuar dhe janë vlerësuar si të tillë. Problemi qëndron te dallimet e procesit dhe procedurave të brendshme të Unionit Evropian për të zbatuar një proces të tillë. Në kërkesa e Francës për mes presidentit ishte që të bëhet reformim i procedurave të brendshme dhe metodologjisë zbatimit të negociatave për aderim në Unionin Evropian, gjithësisht për
Gjithatë në konkluzat e samitit Poznanit ishin edhe reformat ndjetësorë, si vërejtë. Nuk janë, nuk ka vërejtë. Merë një progres raporti, nuk ka vërejtë për Republikën e Maqedonisë së Veriut, sepse... Konkluzat e samitit Poznanit. Sepse, për Republikën e Maqedonisë së Veriut, ato konkluzat nuk janë. Mësja shtoni për kotë një punë që nuk është. Sepse versimi është... Duhet të bërët më tërë. Që pakon e programit reformues në gjithësor, në siguri, që ishte vansi para kusht, deri në vlerësim të progres raportit në maj. Konstatimi është që Republika e Maqedonisë së Veriut i ka përmbush të gjitha kërkesat. Dhe vendimi bazohet në bjatë raport, që është që e raporteve të branqme, për metodologjin e zhvillimit të bisedimeve me antaret pretenduese të arshme, është qështje e reformimit mbrenqëm të Unionit Evropian, gjë që edhe për mes non-paperit që ka formulu presidenti Macron ose Franca, tani po vlerësohet në Unionit Evropian, dhe gjithë vlerësimet e antareve janë që dhe të ndërborin masët që deri në fund të janarit qështja e ndryshimit të metodologjisë, zbatimit të bisedimeve paraderuse, të ndryshojt konform asaj që e parashef me non-paper në Franca, dhe pritshmërit janë kundrejt asaj si që thuhet marsi, eventualisht samiti i Zagrebit në maj, të jetë momenti kur palët të jenë dakordu me brenda Unionit Evropian që bisedimet hapen. Dhe jam o qështje e funksionimit brendshëm të Unionit Evropian nuk ka të bënë me ne. Ne kemi kryi gjitha detyrat që jam pritë për nëshë. Nga ardhja juaj në kryet parlamentit, parlamentit disa herë ka posa dhe turbulenca politike. Cilat janë raportet brenda parlamentit të grupeve parlamentarët pushtetit dhe të opozitës dhe raporti i tyre ndaj jush, a ka ndryshuar qasja e deputetve të vëmërot dhe pëmënes? Në kontekst institucional. Kontekst verbal në publik, deputetet e vëmërot dhe pëmënes vazhdojnë me qëndrimin që nuk njojnë presidentin e kryetarin e parlament. Në aspekt funksional, kanë komunikim të përditshëm, gjithësisht kemi komunikim të përditshëm institucional, zyrtar, mes deputetëve dhe kryetarit parlamentit, ndryshë si e stjaroj edhe si e definoj për posë se të kjenë komunikim me kryetarit në parlament. Nga 27 prilje e këndej nëse i referojni deklaratës timet parë, me thëmë, mendoj që këmë arrit që atë deklaratë dhe të zbatoj. Parlamenti me gjithat mirat dhe të qijet ka funksionu institucionalisht formën si që para pëlqet të funksionu e në kuptimin e debati që bëhet brenda parlamentit, formën e kuptimit të prezencës së opozitës në parlament, pjesmarjes në punimet e parlamentit dhe definitivisht dhe me thënë ajë vlerësim po ashtu në progres raportin që vjen nga Komisioni Evropian për në maj, pjesa e parlamentit është e vlerësume pozitivisht në formën më të mirë të mundshme të vlerësimit. Raporti është publik, mund të lexoni, mund të krahasoni me këtë që e flasë dhe Parlamenti i Republikës së Maqedonisë në këtë periudhë vlerësohet si i vetmi parlament në rajon që është parlament funksional me gjitha atributet e institucionit parlament në formën si që ka funksionu, që nuk është qështje që e tha mund ose e vlerësoj unë, se nuk të akon mund të vlerësoj, por e rrithë e kësoj dhe njera që është vlerësim i institucioneve evropiane që kanë pas për detyrë të përcjellin punë në parlamentit, dhe vlerësime kanë dhe në progres raport. Progres raportin në keni mundri të shqiloni, të krasoni dhe të vërtetoni që kjo është kështu si që them, sepse me punën që kemi bërë në parlament, me përkushtimin që kemi bërë këtu, kemi arritë që të sigurim parlamentit jetë funksional,
normal, debatet janë të ashpra, prandaj është edhe parlament, për të pas debat, për të pas kundërthënje, argumente dhe kundërargumente, sepse zatin mbi ato debate dhe bazohet përcaktimi i qytetarëve për zgjedhjet e radhës që do të duhet të bën, për njërin apo për tjetrin apo për tretin opcion, dhe prandaj është demokracia parlamentare ajo që siguron debat, për të mund njerëzit të vlerësojnë se kush çka dhe sa ka kontribu konform asaj që ka fitu mandatin para prakisht. Zotit Gjaferi, edhe ditë qështje partijaka, më interesant. Sot i përmendëm zgjedhjet. Bashkimi Demokratik për Integrim ka pasur si synim një nga tre postet kryesore në shtet që ka arritur. Synimi i radhës duke pos parasysh se keni paralajmëruar se në zgjedhje do të garoni vetëm, do të thotë në pa më bë koalicion me asnjë parti politik. Nga ana tjetër, opozita shqiptare po tenton që ti grumbullon forcat me qëllim që ju fiton. Zaten edhe ajo është intenca e bashkëpunimit tyre. Në rast se me që eshini vetën si subjekt favorit në zgjedhjet e ardhshme, a është posti presidentit në kalkulimin e ardhshëm qeverisës BDI-së? Shqisht është përcaktimet programore që ka pas Bashkimi Demokratik për Integrim, mendoj që në kontinuitet i ka zbatu ato përcimbrime, ato përcaktime programore, dhe jo rastësisht në kontinuitet ka pas edhe mbështetjen e shumicës e qytetarëve shqiptarë në zgjedhje. Bashkimi Demokratik për Integrim nuk është përcaktu asnjëherë me thënë konkretisht o për këti funksioni o s'ka tjetër, por përcaktimi i përgjithshëm ka qenë dhe është që një nga tre pushtetet ose institucionet më relevante në vend, që janë Kryeministria, Parlamenti dhe Kreu i Shtetit, duhet të udhëheqet nga përfaqësues shqiptar, e ka zbatu, si kur që ishte tabu një kohë se Ministrinë e Mbrojtjes, punëve të mbrojtshme ose punëve të jashtme nuk mundet me udhëheqë kandidat jo Macedonës, edhe ai tabu patë thy me Ministrinë e Mbrojtjes, me Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, që më në thënë, janë thy e të tabu, dhe në përcaktimet programore të BDI-së, kërkundin nuk është theksu me në mënyrë të një për njëshme institucioni për katës, për këtë mandat, këtë institucion, për atë mandat, atë institucion. Në kontinuitet, një nga tre institucionit, të udheqet. Do të thotë nëse ka vullnet dhe arrijet kompromis? Stash, mënyrat janë dhe çështjet janë të përcaktume. Postin e premierit e përcakton kushtetute në kuptimin e mandateve në parlament dhe atë e përcakton që bartës i mandatit ose mandatar të jetë kryetari partisë më të madhe që ka numrin më të madh të mandate. Çështja e presidentit të shtetit është çështje e zgjedhjeve drejt për drejta brenda në të prej qytetarve, dhe në parlament, shumica parlamentare zgjedh kryetarin e parlament. Ma e për afrëmja, si mas procedurave, ka qenë mundësia që në parlament të zgjedh kryetari i parlamentit si marveshje politike për të zbatu bartja e njënit prej funksion. Mirë po, duke i posë parasysh kompetencat e presidentit, mund që të ndryshohet sistemi i zgjedhjes presidentit. Ato janë qështje tjere, dhe me thënë nëse në zgjedhjet të drejt për drejta qytetare, në këtë periud, me ndonjë nuk ka egzistu vullnet kolektiv në shumicën e qytetarve për të mund të pretendohet që në zgjedhjet drejt për drejta pa mbështetit një subjekti tjetër, dhe procedurat gjithësisht janë më të randa. Qështje tjera është punë e ndryshimeve që duhet pasojnë, duhet ndryshu kushtetutën që presidenti të zgjidhet në parlament si kur kanë disa prej vendeve në rajon për mënyrën e zgjidhës e presidentit, ata një qështje tjera, dhe me thëtë, të kalkulimeve politike. Por për procedurat dhe për mënyrat e zgjidhëve si që janë aktualisht, dhe me thëtë, ma realja është posti i parlamentit të mundet të zgjidhet
president. Kryetari i parlamentit me mbështetje të shumicës parlamentare, si mas procedurave, dhe me thënë, është më lekëcume. Për aspektet tjera, zdo mend nëse ka marveshje që ajo qka është kushtetuta, por me marveshje politike nuk mund është me ndru kushtetutën, sa tërë më bëhet problem sistemor, bëhen presedane bëhen që nuk guxen me u bëhet, dhe me thë jashtë formës, se gjdo vendimi t'il mund të inicohet. Janë sendet të sistemit politikë, si ku që është i vendosur, por edhe e tabu është ti. Edhe, për në fund, kjo çështja, a i frigohet BDI-ja opozitës së bashkuar shqiptare, dhe a është ende përjashtuese VMR-ja për BDI-n për koalicion të arsëm? Unë nuk kam dëgju që dikush prej subjekteve politike në blokun Macedonës spaku prej atyre që janë aktualisht pjesmarës në jetën politike parlamentare, jetë deklaru përjashtus për dikend në blokun në politik të subjekteve shqiptare. Shështë nuk e din nga e keni konkluzionin se... Me gjithë thatë... Jo, po, është a është ende. Kur thuni a është ende, dhe me thë ju keni konstatim se VMRO është deklaru përjashtus e për mundësin të koalicionon me BDI-n ose me cilin dhe qoftë prej subjekteve shqiptare. A ka ndryshu VMR-ja t'ju bindë që mund t'jetë partneri ju? Ato qështje i përcaktojnë qytetarët, kuj si japin vullnet, Bashkimi Demokratik për Integrim gjithni ka apelu që opozitat jetë sa ma e bashkume në blokën shqiptar, për shkak se ndamësi që e në bë në subjektet politike, ka rezultu me humbje mandatësh. Dhe mendoj që është shumë transparent edhe lideri edhe partë që tjetë funksionëve kanë deklaru që sa ma e bashkume tjetë opozita për interese më të lartë se sa që janë intereset partijake të mund të garojnë si dy bloqë ose në mënyrë figurative kryetari Ahmeti disa herë ka thënë janë shumë dy parti në blokën shqiptar, të në mënirë figurative, të më janë shumë di parti shqiptare në Macioni, por njëkosisht është pak një parti. Shqo që ka qenë alegori që e ka përdorë, kryetari me kuptimin që opozita me u bashku, me u bëtë di bloqë në kuptim garin. Mund të rezikojnë bëdhin? Nuk bëhet fjallë adërës... Apo ende ndjeni favorit? Nuk është qështja e perceptimit kush ndjetë favor dhe kush ndjetë i rezikum. Filozofia... Garë politikë. Filozofia e kësa e allegoria është që shqiptarët jenë sa më të bashku për interes në bipartijak, kjo për interes partijak. Interesin në bipartijak është mësë humbja e mandateve si që kemi humbë mandate. Në numra, a i ka humbë BDI-ja, a i ka humbë subjektet tjera politike, është irrelevante në numra kush i ka humbë. Në esenci kanë humbë... është rëndësishme kush fiton. Në esenci kanë humbë ato mandate shqiptarët. Qofshin në favor të BDI-së, qofshin në favor të cili do qofë tjetër subjekt politik në opozit. Pra ta është një dhe thirja ka qenë që qenë sa më të bashkuam opozita që numrat të reflektojnë në fund bi bastë vullnetit të atyre që dalin të kutia dhe shprejnë vullnetin me votën e tyre. Aj që dhe ketë shumicën, e ka shumicën dhe obligimin dhe përgjithësin për ta bartë procesin si shumicë, aj që dhe ketë më pak mandatit dhe duhet pajtohet me rolin e opozitës edhe të luaj rolin konstruktiv të opozitës. Aty nuk s'ka tjetër definicion për të qështje. S'është nuk është qështje normal që gjithë subjekt politik punon, mundohet të argumentoj mbështetjen tek qytetarët. Rezultatet dhe të shifet në fund kur dhe të numrohen votat nuk. Cili prej subjekteve politike dhe të kështon që unë punoj dhe dëshiroj të jemë opozitë. Të thonë të dikush, jo.
me thonë, pretendimi i çdo gare politike është për të qenë bartës i proceseve vendimarrëse të shumicës. Ti jesh në pushtet, për atë garohet. Askush nuk garon që të jetë opozit. Doja mundësën edhe një ashtë shqiptarët pushtetin Zaevit me 29 deputet, pa e marrë legitimitetin të pala Macedonasë? Nuk është kompetence imja... Me gjithat... Nuk është kompetence imja të vlerësoj ato që kanë votu në zgjedhjet para prake dhe së dëmën, u takon aty në të bëjmë vlerësimin e pritshmërive kundrejt asaj që ka qenë në fillim kur kanë dalë në vend votim. Më thaj është që është që vlerësimi gjithë personali, individuali, gjithë njëri që ka votu për faktin që voto është e lirë, është e fshekë, dhe nuk shofë arsien që unë të bëja të vlerësim. Zotë Gjaferi, ishte knaqësi, falënderit që ishin. Falënderit e ju.